Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ me mua dhe kolegun Harbi Alia. Mirë mbrëma Harbi. Senada mirë mbrëma, jam me Senada Jahon, sonja dhe zotrinj, ju njohim së bashku me titujt kryesor. Dy nga aleatët e ngushtë Partisë Demokratike, Fatmir Mediu dhe Agron Duka, ndajnë mendime të ndryshme lidhur me qëndrimet që duhet mbajë opozita në kushtet aktuale. Ata shprehen për mundësinë e negociatave me Ramën, situatën brenda opozitës, aksionin e saj politik dhe presidentin Meta. Në një intervistë për Il Giornale, presidenti Meta shprehet se vetëm gjykata kushtetuese ka tagrin të gjykojë vendimet e tij. Meta kërkoi masa të forta kundër pastrimit parave të drogës dhe hetim për përgjimet që publikoi Bild. Presidenti flet edhe për akuzat ndaj George Soros. Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama si njeriu që së bashku me klientët e tij ka vjedhur shqiptarët. Sipas Bashës, miliarda euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama këto 6 vjet. Gjatorëve të natës, persona të pa identifikuar kanë dënuar dhe kanë thyer memorialin e ngritur në nder të vrarëve gjatë të grushtit të dështuar të shtetit në Turqi më 15 korrik të vitit 2016. Më herët ngritja e tij u shoqërua me kritika në vend. Gjykata la të lirë administratorët e shoqërive të autobusëve që u arrestuan për falsifikim biletash me qëllim përfitimin dhe shmangjen nga detyrimi tatimor. Në burg mbetën vetëm 2 punonjës të akuzuar si përgjegjës direkt për falsifikimin. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj u shpreh se Shqipëria i ka përmbushur detyrat dhe pret hapjen e negociatave në muajin tetor. Pas takimit me ministrin e Brendshëm të Maqedonisë, Leshaj tha se edhe në Shqipëri ashtu si dhe në Maqedoninë e Veriut ish kryeprokurori po hetohet. Uragani Dorian pritet godas Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke rrezikuar të shndërrohet në një stuhi të kategorisë 4. Në këtë situatë, presidenti amerikan Trump ka anuluar vizitën në Poloni. Këtë sezon të ri televiziv, gazetari Sokol Balla i bashkohet stafit të News24 me emisionin Real Story më 4 herë në javë. Presidenti i grupit, zoti Irfan Hysenbelliu, shpreh i bindur se bordi drejtues ka marrë vendimin e duhur për të bërë Sokol Ballën pjesë të ekipit të televizionit tonë. Ishin titujt kryesor, ju ftojmë më gjërësish. Dy nga aleatët e ngushtë të PD-s, Fatmir Mediu, po ashtu edhe zoti Agron Duka, ndajnë mendime të ndryshme lidhur me qëndrimet që duhet të mbajë opozita në kushtet aktuale. Ata shprehen për mundësinë e negociatave me Ramën, situatën brenda opozitës, aksionin e saj politik, po ashtu edhe presidentin Meta. Opozita nuk është e përqarë. Kjo është deklarata që vjen nga dy aleatët e Lulzim Bashës, kryetarit të Republikanëve Fatmir Mediu dhe atij të Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, të cilët së bashku me LSI ishin parti që depozituan kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e dekretuara nga presidenti më 13 tetor. Nuk ka përçarje, sepse për sa i përket qëndrimit ndaj 30 qershorit dhe 13 tetorit, neve jemi në të njëjtën emërues. Mendojmë një lloj. Nuk i njohim zgjedhjet e 30 qershorit, edhe njohim dekretin e presidentit dhe respektojmë dekretin e presidentit. Pastaj pjesa nëse regjistrohet apo jo, ashtu siç thotë edhe Basha, kjo varet nga dëshira e partia politike, por edhe nga situata politike. Mund të ketë mendime të ndryshme dhe për fatin e keq media e bën atë lojë. Në momentin kur opozita bën një debat, o ka sherr ose u përça. Në momentin kur ndahen pazare, bashkëpunohet me krimin e tjerë, transmetohet si një fenomen normal. Dekreti i presidentit Meta mund të diskutojë vetëm nga gjykata kushtetuese. Për sa kohë nuk ka qenë diskutuar nga gjykata kushtetuese, çdo veprim i një anshëm i Ramës apo i KQZ-s si një strukturë, po them politike kriminale e Ramës, nuk ka bërë as më shumë as më pak, por vetë se ka shkelur kushtetutën dhe ligjin. Pra nuk kemi pasur zgjedhjen 30 qershor. Prandaj ne u regjistruam në zgjedhjet e 13 ose kërkuam të regjistrohemi, por për fatin e keq struktura politike e Partisë Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka refuzuar. Por edhe pse deklarojnë se midis opozitës nuk ka përçarje, Mediu dhe Duka ndahen në disa pika. Agron Duka i qëndron linjës së Bashës, kur thotë se opozita nuk negocion dhe nuk hyn në zgjedhje me Ramën kryeministër, ndërsa Fatmir Mediu është pro negociatave, por jo të drejtë për drejta mes dy liderëve politik Basha e Rama. Ne nuk hym me Edi Ramën kryeministër. Këtë edhe po mos jem dakord, unë jam dakord faktet, sepse ne kemi dhënë argumenta të cilat janë vërtetuar dhe po vërtetojnë vazhdimisht që Rama nuk ka vullnet pozitiv të bëjë zgjedhje të ndeshme. Si kryeministër unë përjashtoj çdo lloj mundësie se për mendimin tim nuk përfaqëson kryeministrin e vendit. Por unë mendoj që duhet ketë, por deri tani është konceptuara do ulet Rama me Bashën. Kjo është absurde, duhet ulet pozita dhe opozita.
Një pikë tjetër ku ndahen dy aleatët është edhe djegja e mandateve, duke e cilësoj si të detyrueshëm këtë hap të opozitës, ndërsa Mediu shprehet se opozita duhet të kishte vazhduar luftën e saj në parlament. Unë mendoj që opozita do të zhvillojë betejën e saj me të gjithë elementet e mundshëm që ka. Në mënyrë të padiskutuar, do të thënë, parlamenti është një institucion jashtëzakonisht i vlefshëm. Ose lëvizja që duhet bënin parlament si opozit, patjetër që nuk duhet të reflektonte plotësimin me vende me njerëz cilët do të tregojnë që jo vetëm se kanë autoritetin, por as dëshirën për përfaqësuar opozitën, duke kthyer parlamentin në një gjë të pavlefshme dhe një lloj tragjikomedie, do të thosha. Djegjen e mandateve e bëri pikërisht si pasojë e këtyre zgjedhjeve 2017-s. Edhe të hapësirave të cilat vinin në vazhdimsi duke ngushtuar në parlament. Deklaroi që nuk mund të hyet dhe nuk mund të bëhet zgjedhje me Ramën nëse nuk shkputet politika nga krimi, nëse nuk shkputet majoranca nga krimi. Dhe këto u vërtetuan që majoranca me krimin kishin lidhje simbiotike dhe vazhdojnë sot e kësaj dite. Kreu i Republikanëve dhe i Partisë Agrare Ambientaliste ndaj të njëjtin mendim në lidhje me aksionin e opozitës këtë sezon të ri politik. Sipas tyre, protestat popullore do të shoqërohen edhe me takime me popullin, për t'ju ofruar atyre alternativën qeverisëse të opozitës. Protestat duhet të jenë masive, edhe kemi dhe fatin që të bie poshtë e alibia që vinë nga bashkitë, se për tashme të gjitha bashkitë ka Partia Socialiste, kështu që nëse ne arrim, edhe kemi arritur faktikisht ta bëjmë problemin e opozitës problem të gjithë shoqërisë, atëherë besoj që sheshi do mushet plot. Nga ana tjetër, natyrisht duhet edhe alternativa. Dhe këto alternativa janë pikërisht nëpërmjet takimeve në bazë, që do të thotë, duhet t'i japim publikut shqiptar alternativat e qeverisjes që ne premtojmë. Gjithë bashku duhet veprojmë në qasje me qytetarët shqiptar, për që në komunikim vazhdueshëm me ta. Pra, atë çka është politike dhe elektorale, ta kthejmë në një lloj mënyre lëvizje masive popullore. Tjetër shumë e rëndësishme faktori ndërkombëtar. Duhet të jemi shumë herë më të zhdërvjellë në raportin ndërkombëtar. Opozita ka përgatitur dhe një raport me të gjitha faktet që kanë ndodhur gjatë këtij procesi fars zgjedhor dhe ka përcjell pranë autoriteteve do në Shtetet Bashkuara, në Bashkimin Evropian, në OSBE, në ODIHR e kështu me radhë, të gjitha autoritetet për të parë realitetin shqiptar si ç'është. Dy aleatët e Bashës mbështesin qëndrimin e presidentit Meta dhe tentativat e tij për të gjetur një zgjidhje të krizës. Çdo lëvizje e tij unë mendoj që ka qenë për të shmangur konfliktin, për t'i dhënë hapësira, liri qytetarëve shqiptarë dhe njëkohësisht për të garantuar një normalitet politik në vend. Kështu që për mendimin tim ka qenë një rol i vlerësueshëm, sidomos me atë që ka bërë me zgjedhjen. Presidenti Meta dekretoi një datë tjetër, 13 dhjetor, pikërisht për t'i dhënë mundësi politikës shqiptare të negociojë edhe për zgjidhur ngërçin. Fundit qëllimi i tij ishte pozitiv. Në ditët në vazhdim, opozita e bashkuar pritet të mbajë një takim, ku do të diskutohen edhe hapat konkret të cilat do të ndiqen, për të arritur atë çfarë opozita ka synim, zgjedhje të lira e të ndershme, të cilat sipas saj duhet të realizohen nga një qeveri tranzitore pa Ramën kryeministër. Në një intervistë për Il Giornale, presidenti Meta shprehet se vetëm gjykata kushtetuese ka tagën e duhur ligjor të gjykojë vendimin e tij, një prej cilave shtyrja e zgjedhjeve lokale. Nëse nuk do të kishte shtyrë zgjedhjet më 13 tetor, do të ishte pashmangshme përplasja mes dy fraksioneve politike, theksoi ai. Meta kërkoi masa të forta kundër pastrimit parave të drogës dhe hetim për përgjimet që publikoi Bild. Presidenti flet edhe për akuzat ndaj George Soros. Kjo verë nuk ishte e zakontë për presidentin e Republikës Ilir Meta. Ditët e pushimeve i kaloi në Shqipëri, në përpjekje për të gjetur zgjidhje të krizës politike, duke përsëritur her pas here apelin për dialog mes palëve. Ajo që shqetëson më së shumti kreun e shtetit është data 18 tetor, datë kur Bashkimi Evropian do të vendosë për të ardhmen europiane të vendit. Në një intervistë për të përditshmen italiane Il Giornale, presidenti Meta shpjegoi arsyet se pse vendosi të dekretojë një datë tjetër për zgjedhjet lokale. Veprova sipas kushtetutës për dekretin e zgjedhjeve. Përgjegjësia e kryeministrit ishte se nuk kuptoi që zgjedhjet e mbajtura përbënin një problem për çeljen e negociatave. Zgjedhjet e qershorit nuk ishin as kushtetuese, as të ligjshme. Vetëm gjykata kushtetuese mund të kundërshtojë dekretin e presidentit, por funksionimi i saj është pezulluar, sipas vullnetit të Ramës, për të kuptuar parregullsinë e këtyre zgjedhjeve mjafton të mendosh se të 61 bashkitë kanë fituar socialistët, pasi nuk kishin kundërshtar si gjatë regjimit komunist. Pjesëmarrja në zgjedhje e bërë publike pas më shumë se 20 ditësh ishte 23%, por në realitet ishte më e ulët. Lidhur me përgjimet e publikuara nga gazeta gjermane Bild, presidenti Meta tha se probleme të tilla mund të zgjidhen vetëm përmes zgjedhjeve të lira.
Është e papranueshme që në të kaluarën nuk janë bërë hetime të thelluara për këto çështje. Është një ndër rastet më të këqija të funksionimit të shtetit të së drejtës. Mbajtja e zgjedhjeve të lira e të rregullta është zgjidhja për këto probleme. Duhen masa të forta për të zgjidhur problemet e drogës. Fitimet nga narkotrafiku janë më të mëdha në Shqipëri, në krahasim me vende që kanë ekonomi më të madhe, si Italia apo Gjermania. Presidenti i Republikës nuk e shikon të mjaftueshëm dhe as inkurajues progresin e Shqipërisë për anëtarësimin në Bashkimin Evropian dhe si problemin më shqetësues rendit emigrimin e të rinjve. E konsideroi të nevojshëm anëtarësimin në Bashkimin Evropian, por progresi i Shqipërisë sot nuk duket shumë inkurajues. Ajo që më shqetëson më shumë është emigrimi i të rinjve. Duhet të krijojmë perspektivë për të ardhmen e tyre. Çdo vit 10 mijëra vet largohen nga vendi. Nëse vazhdojmë kështu, jemi në prag të shpopullimit, një lloj si në vitet 90, pas rënies së komunizmit. I pyetur për akuzat e opozitës ndaj Soros, presidenti tha: Duhet të mbrojmë interesat kombëtare pa përfunduar në duart e lojtarëve ndërkombëtar privat. Nuk jam populist, por një realist që do të mbrojë Shqipërinë. Referuar situatës politike në Itali, presidenti Meta u shpreh se po ndjek zhvillimet me interes, duke theksuar se stabiliteti i Italisë është me rëndësi edhe për vendin tonë. Gjendja ekonomike e familjeve shqiptare ka qenë në fokus të reagimit kryetari demokrat Basha për cilë këtë të premte me një status në rrjetet sociale, ndërsa akuzon kryeministri Rama si njeriu që ka vjedhur shqiptarët. Basha shkruan se varfëria, papunësia, mungesa e mundësive vijnë nga grabitja që po i bëhet Shqipërisë nga Edi Rama me një grusht klientësh. Miliarda euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama këto 6 vjet, të gjitha kanë përfunduar në xhepat e tij ose janë shpërdoruar për taksat e tij në fasada dhe luks, ndërsa shqiptarët nuk sigurojnë dot as bukën e përditshme, shpreh kryedemokrati Basha. Duke cilësuar Ramon artistin e mashtrimit, Basha thotë se çdo premtim i Ramës, çdo projekt, program dhe politik ka qenë mashtrim me qëllim për të vjedhur në shërbim të oligarkëve. Basha fton shqiptarët të bashkohen për të çliruar ekonominë dhe hapjen e vendeve të reja të punës si mundësi për çdo shqiptar, duke larguar Ramën dhe bandën e tij grabitqare. Sokol Balla, një nga emrat më të njohur të gazetarisë shqiptare, i bashkohet stafit të News24 në këtë sezon të ri televiziv. Presidenti i grupit, zoti Irfan Hysenbelliu, u shpreh i bindur se bordi drejtues ka marrë vendimin e duhur për të bërë gazetarin Sokol Balla pjesë të ekipit të televizionit tonë. Balla do të trajtojë emisionin politik Real Story 4 herë në javë, në qendër të cilit është analiza dhe debati mbi lajmin kryesor të ditës. Televizionit më të madh informativ në vend, News24, i bashkohet një nga emrat më të njohur të gazetarisë shqiptare, Sokol Balla. Gazetari Balla u prezantua zyrtarisht nga presidenti i Hysenbelliu Group, zoti Irfan Hysenbelliu, i cili pasi e njohu me stafin dhe infrastrukturën e televizionit, u shpreh i bindur se bordi drejtues ka marrë vendimin e duhur për të bërë pjesë të ekipit gazetarin Sokol Balla, i cili do të drejtojë emisionin kryesor politik. Në News kemi marrë një nga gazetarët me emër dhe një drejtues shumë i rëndësishëm i 2 televizioneve kombëtare. Kam një besim shumë të madh që stafi drejtues që shtu së bashku me mua kanë bërë zgjedhjen më të mirë të Sokol Ballës, i cili do të ketë drejtimin e emisionit politik. Në kuadër të një riformatimi profesional që News24 do të bëjë këtë sezon të ri, teleshikuesi do të mund të ndjekin emisionin Real Story të Sokol Ballës 4 herë në javë në prime time nga ora 21 deri në orën 23. Vet Balla e cilëson një rikthim në shtëpinë ku vite më parë dhe kontributin për ta bërë News24 një emër të madh i cili sot dominon tregun mediatik shqiptar. Për mua është një farë rikthimi në News24 pas shumë vitesh, por natyrisht tani një televizion i parametrave dhe dimensioneve të tjera, dimensioneve kombëtare dhe mbar kombëtare, do thoja unë, burimi kryesor i informacionit për shumicën e shqiptarëve dhe një nga televizionet që konkuron denjësisht dhe me ato generaliste në treg. Besoj që emisioni Real Story do të jetë në vazhdim në emisioneve të tjera të mëparshme politike të suksesshme në këtë televizion. Dhe besoj shumë që do ta çojmë një hap më tutje këtë sukses. Sokol Balla është një nga gazetarët shqiptar që vjen nga eksperienca me rëndësi, së fundmi në 2 televizione kombëtare, ku suksesi e ka ndjekur vit pas viti duke regjistruar rekord audience e duke mbajtur mbërthyer shikuesit pas ekranit.
I njëjti standard pritet të përçohet edhe në emisionin e ri politik i cili do të nisë së shpejti në ekranin e dashur të shqiptarëve, News24. Partia Demokratike akuzon dy figura politike, deputetin Robert Bitri dhe ish-deputetin Vladimir Kosta, se po ndërtojnë katër palej në disa ndërtesa ekzistuese. Ish-deputetja e PD-s, Oriola Pampuri, akuzoi edhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës se ka mashtruar qytetarët kur tha se gjatë qeverisjes së tij vendore nuk do të lejojë asnjë ndërtim. Partia Demokratike ka denoncuar dy figura të njohura të Partisë Socialiste se po ndërtojnë katër shtesë paleje mbi pallatet ekzistuese. Bëhet fjalë për ish-deputetin socialist Vladimir Kosta, si dhe deputetin aktual të kësaj partie, Robert Bitri. Kjo është pamja e një nga ndërtesat, siç shfaqet në monitor, e një nga ndërtesat e Tiranës, Sky Tower, pronë e ish-deputetit socialist Vladimir Kosta. Mbi këtë ndërtesë, siç e shikoni, në zemër të kryeqytetit po het 7, 1 ose më shumë kate. Qytetarët e alarmuar kanë denoncuar deputetin e Partisë Socialiste, Robert Bitri, që po ndërton një katë shtesë në këtë objekt banimi, që jo vetëm shton betonin në Tiranë, por rrezikon jetën e qindra banorëve që jetojnë në këtë objekt. Ish-deputetja Pampuri akuzoi kreun e Bashkisë së Tiranës Erion Veliajn se ka mashtruar qytetarët kur tha se gjatë drejtimit të tij nuk do të jepej asnjë leje ndërtimi. Të dhënat e Instat tregojnë se për gjithë vitin 2018 janë dhënë leje me sipërfaqe prej 940.000 metra katror, nga 521.000 vitin e mëparshëm, me një rritje prej 80%. Sipas Pampurit, Partia Demokratike ka një plan të qartë për t'i dhënë fund masakrimit të pronës publike dhe një program të plot për ta kthyer Tiranën dhe të gjithë Shqipërinë në rrugën e zhvillimit dhe në shinat e ligjshmërisë. Pushimeve të deputetëve ju erdhi fundi, kryeparlamentari Gramos Ruçi ka firmosur urdhrin që i thret deputetët të hënën që vijnë në seancë plenare. Përmes një njoftimi në faqen zyrtare, Kuvendi sqaron se seanca e parë plenare e sesionit të 5 do të mbahet më 2 shtator në orën 18. Në këtë seancë është përcaktuar të bëhet miratimi i procesverbalit të seancës së fundit të sesionit kaluar. Njoftimi i projektligjeve të depozituara në Kuvend, si dhe miratimi i programit të punës së Kuvendit për periudhën 2 shtator 18 tetor 2019, gjithashtu do të miratohet dhe kalendari 2 javor për punimet të 2-20 shtator. Por ndërsa kryeparlamentari Ruçi ka vendosur thirrjen e Kuvendit të fillim shtatori, Partia Demokratike përmes Lulzim Bashës ka lajmëruar në shtatori fillimin e protestave me kërkesë largimin e kryeministrit Rama. Gjatë orëve të natës, persona të paidentifikuar kanë dhënuar e thyer memorialin e ngritur në kodrat e liçenit artificial në nder të vrarëve gjatë grushtit të dështuar të shtetit në Turqi më 15 korrik të 2016-s. Më herët ngritja e tij u shoqërua me kritikat shumta në vend. Policia ka marrë në mbrojtje memorialin, ndërsa pllakata është mbuluar me një mburoj rrjete. Në orët e para të mëngjesit të sotëm, persona ende të paidentifikuar kanë dhunuar memorialin kushtuar viktimave të grushtit të shtetit në Turqi. Personat janë larguar dhe pas kanë mbetur vetëm memoriali i thyer në njërin cep. Ndërkohë që policia bashkiake ka bërë mbulimin e këtij memoriali që ai të mos filmohet. Por gjithsesi ne mbritëm më herët dhe mundën të kapnim këto pamje. Ngjarja mendohet se ka ndodhur rreth orës 05 të mëngjesit të së premtes. Personi apo personat kanë mundur të thyen me mjetet forta njërin cep të pllakës së mermerit dhe më pas janë larguar. Nga policia nuk ka ende një informacion mbi autorët e ngjarjes dhe motivin e saj, ndërsa mësohet se ka nisur një hetim dhe po punohet për kapjen e tyre. Por se, më herët, ka patur ngjarje dhe incidente që kanë patur në qendër pikërisht memorialin kushtuar viktimave në Turqi. Vendosja e memorialit u shoqërua me debate e kundërshti, ku nuk munguan dhe protestat kundër ngritjes së tij, me argumentin se Shqipëria nuk ka pse të përfshihet në çështje të brendshme të një shteti tjetër. Pak kohë më parë, një grup qytetarësh e rrethuan memorialin me letra higjienike, si shenjë kundërshtie për vendosjen e tij në Tiranë, që prej atij momenti bashkia mori në ruajtje duke vendosur policë bashkiak për të mos lejuar dëmtime.
por në këtë pikë masat e marra rezultuan të pamjaftueshme. Për ngjarjen nuk ka ende asnjë reagim, si nga Bashkia e Tiranë dhe Ambasada Turke, apo vetë investitori, agjencia Tika. Memoriali kushtuar 251 njerëzve që humbën jetën në grushtin e dështuar të shtetit në Turqi, u inaugurua pa bujë dhe media në datën 15 korrik 2019, në kujtim të 3 vjetorit të ngjarjes së rëndë që shkundi nga themelet shtetin turk. Vendosja e memorialit ishte pjesë e investimit për ndërtimin e këndit numër 2 të lojrave për fëmijë brenda parkut të liçenit artificial, si dhe një rrugë që mban të njëjtin emër, dëshmorët e 15 korrikut, të financuar nga Agjencia Turke për Bashkëpunim dhe Koordinim, Tika. Gjykata la të lira administratorët e shoqërive të autobusëve që u arrestuan për falsifikim biletash me qëllim përfitimin dhe shmangjen nga detyrimi tatimor. Në burg mbeten vetëm 2 punonjës të akuzuar si përgjegjës direkt për falsifikimin. Gjykata e Tiranës liroi nga burgu administratorët e kompanive të transportit urban në kryeqytet, të cilët falsifikonin biletat e udhëtarëve, duke përfituar shuma të mëdha parash përmes shmangjes së detyrimeve tatimore. Në qeli u kyqen vetëm 2 punonjës të thjesht. Ferdinand Ibrahimi, administrator dhe aksioner i vetëm i subjektit Ferlut, u dërgua në arrest shtëpie bashkë me të birin Anastasin dhe financieren Klodiana Qato. Në këmbim të lirisë së tij dhe të birit student, Ibrahimi ofroi garanci pasurore 6 milion lek, por që nuk u pranua nga gjykata. Të njëjtin fat me ta pati administratori i kompanisë Alba Trans, Fatos Vrapi. Këtij të fundit ju pranua edhe garancia pasurore në shumën 10.000 euro, ndërsa ju ndalua e drejta për të dalë jashtë vendit. Bashkëshortja e tij Albana Vrapi, bashkë administratore në kompani, u lirua në masën e detyrimit për paraqitje. Me kërkesë të prokurorisë për arsye familjare, u lirua edhe Erisa Vora, administratore e shoqërisë Tirana Urban Trans. Ndërsa në burg mbetën të dyshuarit Lurzim Allaraj dhe Aldi Duka, përkatësisht punonjës në 2 kompanitë e transportit urban, të cilët kishin detyrë pajisjen me bloqet e biletave pranë drejtorisë së tatimeve. Ndaj të dyshuarve rëndojnë akuzat e falsifikimit të letrave me vlerë kryer në bashkëpunim dhe fshehje të ardhurave. Sipas prokurorisë, hetimet nisën pas ankesës që bëri shtypshkronja e letrave me vlerë, sipas së cilës disa operatorë shpërndanin bileta që nuk prodhoheshin prej saj. Mbi këtë bazë, inspektorët e tatimeve kryen një kontroll në autobus dhe konstatuan se pasagjerët ishin pajisur me bileta false. Në seancën me dyert të mbyllura mësohet se prokurori i paraqiti gjykatës prova të forta kundër të dyshuarve, si bileta false, mandate arkëtimi apo përgjime telefonike. Ndër të tjera në dosje thuhet se Ferdinand Ibrahimi u përpoq të zhdukte provat dhe kjo, sipas institucionit të akuzës, provohet nga një bisedë telefonike që bëri me të birin, të cilit i kërkoi të diqte materialet. Në momentin kur policia e ndaloi në makinën luksoze, Anastasi Ibrahimit ju bllokuan mira bileta të falsifikuara, të vendosura në një valigje blu. Ferdinand Ibrahimi dha shpjegime përpara gjykatës, pa mundur të sqarojë se si biletat janë falsifikuar, por nga ana tjetër, u shpreh se ka bërë 10 rakallëzime ndaj punonjësve të kompanisë së tij, për të cilët kishte dyshime të forta se falsifikonin biletat për shkak të cilësisë së dobët. Për këtë shkak ai pretendoi se i kishte propozuar drejtorisë së përgjithshme të tatimeve të zëvendësonte sistemin e pajisjes së biletave me dorë, duke e bërë me kupon kas. Pasi në këtë mënyrë nuk do të kishte më abuzime, edhe Fatos Vrapi tha se kishte bërë të njëjtin propozim, por nuk ishte marrë në konsiderat nga institucionet. Pavarësisht pretendimeve të ngritura nga administratorët e shoqërive, prokuroria ka dyshime të forta se ata kanë bashkëpunëtorë edhe brenda institucioneve shtetërore, e për këtë shkak ka zgjeruar rrethjen e të hetuarve. 2 djemë 10 dhe një 19 vjeçar mbetën plagosur si pasojë një aksidenti në Korçë. Ata u përplasën nga një automjet teksa kalonin rrugën në lagje numër 10 të qytetit. Menjëherë u transportuan me urgjencë drejt spitalit dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Paraprakisht dyshohet se shkaki i aksidentit është bërë shpejtësia e madhe me cilën udhëtonte automjeti, ndërsa në një aksident në Elbasan mbetën plagosur 2 turistë izraelit. Rreth orës 14 mjeti tip Toyota u përplas me një tjetër tip Audi. Nga përplasja u përfshi edhe motocikleta tip Honda me drejtues shtetasin izraelit. Përpasoj ai dhe pasagerja izraelite mbetën të plagosur. Pasagerja për shkak të plagëve të rënda që mori u transportua drejt spitalit të traumës në kryeqytet për mjekim më të specializuar. Drejtuesit e automjeteve që u aksidentuan u shoqëruan në polici.
Kryeministri Rama ka qenë mysafir në banesën e parë të rindërtuar nga tërmeti në fshatin Flojsh të qytetit Korçës. Ai premtoi se përpara dimrit do të rindërtohen të gjitha banesat e shkatëruara dhe se banorët nuk do të vuajnë stinën e ftohtë nëpër çadra. Kryeministri Edi Rama ishte në Flojsh në fshatin më të goditur nga tërmeti që u regjistrua në qarkun e Korçës në qershor. Shikon që mbajta fjalën apo jo? Rama ka inspektuar punimet në një banesë e cila u rindërtua pas shembjes nga tërmeti. Këto janë gjëra natyrale që ndodhin. Fatkeqësi natyrore. Kudo ndodhin, jo se vetëm në Shqipëri. Faleminderit për falenderimet, po merita është asaj grua që kanë krah dhe këtij burrit këtu në krahun tim, sepse këta i kanë ndonjur gjithë projektin mbi kohë. Vjen shumë mirë që ka filluar hapja e dyerve. Kemi punë akoma, po. Këtu shefi qeverisë tha se para dimrit do të rindërtohen të gjitha shtëpitë e rënuara nga tërmeti dhe asnjë familje nuk do të mbetet në çadër. Objektivi është që para dimrit të mos ketë më njëri në tenda. E rëndësishme është që dimri dhe shirat dhe i ftohti mos i kapin njerëzit për tenda. Mësohet se po investohet në 120 banesa, ku 40 banesa po rindërtohen nga e para, ndërsa 10 janë drejt përfundimit. Në fakt kemi bërë 2 fonde, një fond solidaritetit bashkive të tjera që ishin të socialistëve dhe edhe një fond nga fondi fushatës i Partisë Socialiste, kemi vënë dispozicion. Nuk munguan as batutat që shefi i qeverisë shkëmbeu me banorët. Kam ato shtëpitë blu. Më thonë që nuk të bën se i ke me ngjyrë blu. Çu kam bluar. Jo, unë jam djali nga fshati. Në përgjigje të pyetjes nëse Shqipëria e ka plotësuar kushtin e BE-s për luftën ndaj korrupsionit në nivele të larta, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj në pranitë homologut Maqedonas tha se ashtu si në Maqedoni, edhe autoritetet shqiptare po hetojnë ish krye prokurorin e përgjithshëm. Leshaj tha se Shqipëria i ka përmbushur detyrat dhe pret hapjen e negociatave në muajin tetor. Ministri Sandër Leshaj ka zhvilluar një takim me homologun e Maqedonisë së Veriut Oliver Spasovski në Bashkinë e Pustecit. I pyetur nga gazetarët nëse Shqipëria ka plotësuar kushtin për luftën kundër korrupsionit në nivele të larta, ashtu si vendi fshinj, referuar arrestimit të prokurore speciale Katica Janeva, Leshaj tha se Shqipëria ka në netimi ish kryeprokurorin e përgjithshëm. Sipas tij, vendi ynë ka përmbushur detyrat dhe pret hapjen e negociatave. Me sa di edhe në Shqipëri është në ndjekje prokurori i përgjithshëm, ish prokurori i përgjithshëm. Detyrat e integrimit evropian të Shqipërisë janë përmbushur më së miri dhe kjo është certifikuar nga Komisioni Evropian, i cili ka rekomanduar pa kushte fillimin e negociatave dhe ne presim që në kohë shumë të shkurtër negociatat të hapen. Nuk ka ende një vendim as për Shqipërinë, as për Maqedoninë. Vendimi merret në muajin tetor dhe muaji tetor ende s'ka ardhur, jemi në fundin e gushtit, po Shqipëria e Maqedonia janë në një rrugë të padiskutueshme integrimi, një rrugë e cila nuk mund ndahet ashtu sikur në ky rajon nuk mund ndahet. Për ministrin e Brendshëm të Maqedonisë së Veriut, Pusteci është një urlidhse mes dy vendeve për zhvillimin e marrëdhënieve. Spasovski foli për menaxhim të përbashkët të integruar të kufirit. Si të znajem edhe ka bezbednost taj osnova na. Të gjithë e dimë se siguria është baza e zhvillimit ekonomik të vendeve dhe për këtë arsye është e udhës që të bëjmë gjithçka që ta lehtësojmë qarkullimin e lirë të njerëzve ndërmjet dy shteteve, të nënshkruajmë një protokoll për menaxhim të përbashkët të integruar të kufirit. Pusteci si urlidhse midis dy vendeve shërben për një zhvillim sa më të mirë të rajonit të Prespës, si atë shqiptare dhe atë maqedonase. Kjo do thotë të ketë kushte më të mira për banorët e Pustecit. Në fund të takimit, dy ministrat ranë dakord për të vijuar më tej procesin e lehtësimit të lëvizjes së lirë të qytetarëve në pikat kufitare që të kalohet në modelin One Stop Shop në pikën e Qafthanës. Në ditën ndërkombëtare të zhdukurve, presidenti i Republikës Ilir Meta kujtoi se forcimi i demokracisë dhe integrimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë e vetmja rrugë e Shqipërisë. Kreu i shtetit duke sjellë në vëmendje sakrificat dhe vuajtjet e familjeve shqiptare gjatë komunizmit, tha se nuk duhet lejuar asnjë sistem totalitar të instalohet në vend. Në ditën ndërkombëtare të zhdukurve në një ceremoni të mbajtur në institucionin e Kreut të Shtetit, presidenti Ilir Meta tha se Shqipëria duhet të forcojë demokracinë, duke mos lejuar më kurrë asnjë sistem totalitar të instalohet në Shqipëri në të gjitha format e tij. Një ditë si kjo na kujton se ne duhet të jemi edhe më shumë të bindur për një rrugë
rrugtim më të shpejt dhe sërit drejt Bashkimit Evropian dhe forcimit të demokracisë, duke mos lejuar më kurrë asnjë sistem totalitar të instalohet në çdo formë të tij, që të mos kthehemi 30 vite pas si në kohët e errta të dhunimit dhe të shtypjes së popullit shqiptar për të ecim përpara denjësisht si qytetar të lirë evropian. Në këtë ceremoni, presidenti i Republikës Ilir Meta vlerësoi me titullin e lartë për merita të veçanta civile vëllezërit bujar Ylber, Halit dhe Sejt Petrela, si dhe shqipion popullin pas vdekjes. Shqipëria pritet të marrë dritën jeshile në tetor për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, kështu deklaroi ministri në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme Gent Sakaj pas takimit me Federica Mogherinin dhe ministrin e jashtëm të Finlandës. Integrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në tetor e kërkoi edhe kreu i OSBE-s Miroslav Lajçak. Diplomacia shqiptare shpreson për vendim pozitiv të çeljes së bisedimeve me Bashkimin Evropian në tetor. Ishte vetë ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj, i cili pas një takimi me zëvendës presidentin e Komisionit Evropian Federica Mogherini dhe ministrin e jashtëm të Finlandës Pekka Haavisto. Në kuadër të takimit informal të ministrave të jashtëm të BE-s në Helsinki, shkrua në Twitter se përmirësimi i bashkëpunimit rajonal ishte në fokus të takimit me ministrat e jashtëm të vendeve të BE-s. Shqipëria do të vijojë angazhimin e saj në rajon dhe pret një vendim pozitiv për të hapur bisedimet e pranimit në tetor. Duke u ndalur te procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian, kreu i OSBE-s Miroslav Lajçak, që është njëkohësisht ministër i jashtëm i Slovakisë, ka kërkuar nga Bashkimi Evropian që të hapë negociatat në tetor me Shqipërinë dhe Maqedoninë, duke vlerësuar se vendimi për të hapur bisedimet e pranimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore do të jetë thelbësor për zgjerimin e ardhshëm të Bashkimit Evropian. Takimi tetorit do të dërgojë një sinjal të fortë. Ne do të tregojmë se sa serioz jemi, shpresoj të jemi të tillë. Vendimi do të ketë pasoja shumë serioze për zgjerimin e ardhshëm. Gjatë qëndrimit në Helsinki, ministrat e punëve të jashtme të vendeve anëtare të BE-s do të diskutojnë mbi çështjet e agjendës europiane të rajonit, si dhe nismat në kuadër të procesit të Berlinit. Këtë sezon veror numri i turistëve të huaj që vizituan vendin tonë ishte tepër i lartë. Të huajt janë të rrequr jo vetëm nga plazhet e bukura, por edhe nga historia dhe kultura e vendit tonë, duke vendosur Shqipërinë në destinacionin e tyre të preferuar. Në vëzhgimin që gazetara jon Angela Devore bëri në Tiranë gjatë një dite, pa shumë turistë të huaj të cilët tregojnë përshtypjet e tyre për Shqipërinë dhe vendet që kanë vizituar gjatë ditëve të qëndrimit të tyre. Kjo verë priti mbi 1 milion turistë të huaj në Shqipëri, të tërhequr nga plazhet, por edhe nga historia dhe kultura e vendit tonë. Për të huajt, Shqipëria ishte ndër destinacionet e preferuara, ndërkohë që shqiptarët dëshirojnë të eksplorojnë edhe vende të tjera. Varet nga programet, po ka programe sportive, vetëm kulturë, varet gjithmonë nga programet dhe nga intereset e grupeve. Së fundi, grupi që ne takuam sot, çfarë programi ka pas? Është një mix ndërmjet kulturës dhe sportit, sepse kishim vizita muzesh, qytetesh dhe kajak në det. Kryesisht turistët vetëm të kënaqur pasi shohin? Patjetër, kryesisht janë nga mikpritja, sepse kemi akoma këtë buzëqesh që janë në shërbim, dhe ushqimi është i bollshëm edhe i larmishëm. Ata e kanë e preferojnë shumë. Dhe sa i përket Tiranës, cilat janë vendet që ata vizitojnë më së shumti? Tirana në çdo cep ka kulturë faktikisht, normalisht muzeu që është më i madh dhe më i rëndësishmi, pastaj galeria arteve, gjithandej, kudo që të ecësh në Tiranë ke histori. Çdo monument ka një histori. E megjithatë shohim që piramida është ai vendi tipik në Tiranë ku gjen më së shumti turistë. Po, sepse periudhën komuniste nuk e shmangin në asnjë me një cep. Çdo vend që jemi e kemi. Piramida e Tiranës është simbol, por edhe pikë referimi në kryeqytet.
Në çdo moment të ditës, jo vetëm gjatë sezonit veror, të shumt janë turistët që afrohen për të zbuluar më shumë për historinë që tashmë ata e dinë. Where are you from? From Budapest, Hungary. Jam nga Budapesti. Është hera parë që vi në Shqipëri. Është bukur. Më mirë nga sa e prisnin në fakt. Ne mborritëm dje dhe shëtitëm në përqytet. Tani kemi një tur të lirë. Pam sheshin Skënderbej, sapo pam piramidën, por nesër do të shkojmë në një pjesë tjetër të Shqipërisë, në Rivierën e Jugut, Ksamil. I come from Germany, from Berlin. Vin nga Gjermania, Berlini. Unë jam fotograf dhe në Tiranë do të qëndroj disa ditë për të vazhduar këtë tur nëpër Shqipëri e më pas në Maltë dhe Kosovë. Më pëlqen ushqimi dhe njerëzit, janë shumë miqësor. We were in Theth, Shkodër, Ne vizituam Thethin, Shkodrën, Vlorën, Himarën, Beratin dhe Gjirokastrën. Njerëzit janë special, shumë të sjellshëm. the people. We love it. Thank you. France, actually from Paris. Vi nga Franca, Parisi, kemi një javë këtu dhe më pëlqen Shqipëria, vendi bukur dhe Tirana po ashtu. Kemi vizituar Gjirokastrën, Sarandën, Bunecin, Qeparojnë dhe Beratin. Njerëzit tu janë shumë të mirë dhe kjo është një avantazh për një komb. Ushqimi është shumë i mirë gjithashtu. Më pëlqen veçanërisht domatet dhe djathi i bardh. Një eksperiencë shumë e bukur kjo në Shqipëri. Jemi nga Izraeli, mbërritëm dje, është dita e parë dhe deri tani më pëlqen shumë ky vend. Sot kishim një tur nëpër Tiranë, ndoshta do të rikthehem. Maybe come back. Pasi vizitoi në Spitalin e Shkodrës turistin polak që u aksidentua në Theth, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi kërkoi më shumë përgjegjësi nga strukturat që organizojnë turistët. Sipas tij, shtimi i turizmit është sinjal për rritjen e standardeve në vendin tonë. Pas aksidentit që pësoi në fshatin turistik të Thethit, turistit polaki është gjendur pranë edhe Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi, i cili e vizitoi në Spitalin e Shkodrës. Teksa i uroi shërim të shpejt, Ministri Klosi përcolli edhe një mesazh për administratorët e turizmit shqiptar, të cilët sipas tij duhet të kenë rregulla më të forta. Ka ardhur koha që të vendosim shumë më tepër rregulla në menaxhimin e strukturave tona që organizojnë turistët. Ka ardhur koha që shumë më tepër ne të punojmë së bashku me operatorët turistike dhe me gjithë biznesin e turizmit për të vendosur standarde europiane në menaxhimin e guidave profesionale që shoqërojnë turistët, duke parë shtimin e numrit kaq shumë të turistëve, duke parë interesin edhe thithjen që ka turizmi e i aventurës në vendin tonë, të kuptojmë që shtimi i numrit duhet na shtojë shumë më tepër përgjegjësitë. Këto janë sinjalet e para që shtimi kaq shumë i turizmit në Shqipëri duhet na shtojë shumë më tepër rregullat me të cilët ky biznes aktivizohet. Ministri Klosi përmendi edhe rastin tjetër të para një jave ku ju shpëtua jeta një tjetër turisti në zonën e Llogaras. Mbrëmjen e së njëjtës turisti polak ra nga një lartësi në vendin e quajtur Maja e Herapit, duke e pësuar dëmtime në të dyja këmbët. Gjermania ndodhet këtë të diel sërish para zgjedhjeve rajonale në 2 lande lindore, në Saksoni dhe në Brandenburg. Këto zgjedhje po shoqërohen me vëmendje të pazakont në Gjermani dhe në mediat evropiane. Për të mësuar më shumë, jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, përshëndetje. Pse janë kaq të rëndësishme këto zgjedhje rajonale për Gjermaninë? Përshëndetje. Janë kryesisht 2 arsye pse këto zgjedhje në Saksoni dhe në Brandenburg, lande lindore, më parë pjesë e Republikës Demokratike Gjermane, shihen me peshë të pazakont. E para ka lidhje me pasigurinë për vazhdimin e koalicionit në qeverinë qendrore në Berlin. Koalicioni mes konservatorëve, të CDU-s, CSU-s dhe socialdemokratëve është pak i preferuar në popull. Shumë mendojnë se kompromiset e shumta pengojnë dinamikën e qeverisë. Kryesisht socialdemokratët të dobësuar e kanë diskutuar shpesh në parti daljen prej qeverisë qendrore. Po të goditen në rënd të dielën në Brandenburg, në njërin nga kështjellat e tyre, diskutimi për prishjen e qeverisë qendrore do të rihapet. Po dhe konservatorët e CDU-s, po u goditen në rënd në kështjellën e tyre në Saksoni, do të shtrojnë diskutimin si ta forcojnë më mirë partinë. Arsyeja e dytë, për vëmendjen të dielën, ka të bëjë me mundësinë reale që partia ultra e djathtë, Alternativa për Gjermaninë, AFD, të dalë partia e parë në ndonjë nga këto lande. Ndodhi që do të kishte pasoja jo vetëm për lindjen e Gjermanisë, por edhe për klimën politike në Gjermani.
Mirë, Auron, ti marrim me radhë. Sa e madhe është mbështetja e AFD-s në lindjen e Gjermanisë? Si shpjegohet ajo? Për kujtes për shikuesit, AFD-ja u formua para 6 vjetësh dhe është partia më e madhe opozitare në Bundestagun gjerman me 92 deputet. Përfaqësohet në parlamentet thuajse të gjitha landeve të Gjermanisë. Por në rang Gjermanie, mbështetja për AFD-n është më pak se 13%, kurse në lindje të Gjermanisë, mbështetja është dyfish më e madhe, 24%. Disa faktor luajnë rol për këtë. Së pari fakti që shumë gjermano-lindor në ish territorit e Republikës Demokratike Gjermane ka gati 30 vjet që ndihen të zhgënjur nga gjermano-perëndimorët. Ribashkimi që eksport institucionesh nga perëndimi në lindje të Gjermanisë dhe jo simbios me veçoritë rajonale, kritikojnë disa. Pas ribashkimit, elita drejtuese e institucioneve në lindje erdhi nga Gjermania perëndimore dhe kështu vazhdon pjesërisht dhe sot. Ikja e njerëzve nga lindja por në Gjermaninë perëndimore, ka lënë në lindje në shumë vende zona me zhvillim të ulët ekonomik. Në ato zona, në kohën e Republikës Demokratike Gjermane, ka pasur kombinate dhe fabrika. Gjendja shpirtërore e njerëzve është në përputhje me këtë braktisje. Papunësia në lindje është më e lartë, 6.6%, në perëndim është 4.7%. Infrastruktura, lidhja me pjesën tjetër të Gjermanisë e landeve lindore, është më e dobët se ajo midis landeve perëndimore. Gjermano-lindorët ndihen kështu pjesërisht si viktima të ribashkimit. Megjithse ekonomikisht jetojnë shumë më mirë se më parë. Të gjitha këto pakënaqësi i shfrytëzon AFD-ja. A është gjendja ekonomike në lindje problematike për gjermano-lindorët? Standardi i jetesës në perëndim është padyshim më i lartë. Ka një traditë këtu. Edhe para luftës së dytë botërore, industritë kryesore kanë qenë përqendruar në perëndim të Gjermanisë. Por problemet që kanë gjermano-lindorët janë problemet që kanë të gjithë gjermanët në kohën e shpërbërjes së dukshme të identiteteve sociale. Kanë dhe probleme specifike. Probleme si të thuash të minoritetit me shumicën. Lindja e Gjermanisë përbën vetëm 17% popullatës së Gjermanisë. Ka nevoja specifike megjithatë dhe ndihet e mos përfillur nga shumica. Gjermano-lindorët mbajnë vetëm 1.7% të pozicioneve të larta në ekonominë, politikën dhe administratën gjermane. Është fakt që ristrukturimi ekonomik në lindje mund të konsiderohet sukses. Sa dhe Britania e Madhe e ka propozuar së fundi këtë si model për të zhvilluar veriun e varfër të Anglisë. Por për gjermano-lindorët nuk ka rëndësi vetëm standardi i jetesës, që është më i lartë se më parë. Rol luan sa ndihen ata të përfillur dhe të kuptuar nga politikanët. Po, ndërkohë Auron, çfarë ofron AFD-ja njerëzve? Pse është kaq e fortë ajo në lindjen e Gjermanisë? Si parti demagoge që është, AFD-ja nuk u ofron vërtet gjë gjermano-lindorëve, po ka për shembull ndjenjën e viktimës të disa pas ribashkimit gjerman dhe u thot njerëzve: kthesa politike e nisur atëherë nuk ka marrë fund. Duhet të vjeni në kontroll të fatit tuaj, dhe këtë e bëni më mirë me ne. Ne flasim hapur, themi të vërteta, prandaj nuk na duan, thot AFD-ja. Themi për shembull që duhet frenuar migrimi, mesazhi kryesor i AFD-s dhe në këto zgjedhje rajonale. Dhe në lindje të Gjermanisë, 1 ndër 2 vet ka rezerva ndaj migrantëve. Kjo kur në Gjermaninë perëndimore janë 1 në 3 vet. AFD-ja bëhet simpatike për njerëzit pasi u thot atë që ata duan dëgjojnë. Auron, në fillim të kësaj lidhje the se po të fitojë AFD-ja, njëri nga landet lindore në Gjermani, kjo mund të ndikonte në klimën politike në të gjithë Gjermaninë. Në ç'më mënyrë? E kam fjalën jo për ndikim strukturor të AFD-s, por për ndikim në opinionin publik. Në opinion përgatiten veprime dhe zhvillime. Ndikimi strukturor i AFD-s në politikën gjermane do të ishte i vogël edhe po të dilte AFD-ja partia e parë në një land lindor. Kjo pasi të gjitha partitë e tjera e kanë përjashtuar një koalicion qeveritar me AFD-n. Pra si parashikim për zgjedhjet është që do të fragmentarizohet më tej spektri politik. Për të formuar qeveritë e landeve do të duhen 2 ose 3 parti. Kjo mund sjell destabilitet me të cilin nuk është mësuar Gjermania. AFD-ja ndikon në opinion kryesisht me provokime. Sa më e fortë ndihet, aq më hapur provokon. Mendimi liberal e ka më të vështirë në këto kohë të njerëzit dhe AFD-ja përfiton nga kjo. Për shembull, AFD-ja përfiton duke përdorur një frym nacionaliste. Në landin e jugor të Baden-Württembergut, AFD-ja pyeti para disa kohësh në rrugë parlamentare: prej sa nacionalitetesh përbëhet trupa e operës dhe e baletit e landit? Thirrje tërthort pra për ta bërë sërish më gjermane Gjermaninë.
me sa më pak të huaj. Ose shembull tjetër. AFD-ja pyeti para disa muajsh në Bundestag, sa përqind janë të huajt e fëmijët që lindin në Gjermani me të meta fizike dhe mendore. I jehon e tërthort e tezës që të huajt janë parazit, zhvatës dhe me smundje. Këto të opinioni sjellin në mendje kohët e errta të nazizmit. Ndaj duhet parë me kujdes një parti si AFD-ja. Mirë, Auron, unë falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle, të uroj punë të mbarë. Bashkia e Tiranës po jep dorën e fundit shkollës muzikës Servete Maçi, e cila u ndërtua nga e para dhe do të hapë dyert për nxënësit në datën 16 shtator. Kryebashkia Kuvelia e ftoi të gjithë të talentuarit të regjistrohen në këtë shkollë pasi do të gjenë të gjitha kushtet e nevojshme. Bashkia e Tiranës po jep dorën e fundit shkollës së muzikës Servete Maçi, që të jetë gati për të pritur 600 nxënës më 16 shtator. Shkolla e ndërtuar nga e para me një arkitekturë të veçantë, u cilësua nga Kryebashkia Kuvelia si një bizhu për kryeqytetin. Në vitin 2011 plani bashkisë ishte ta mbyllte shkollën prej kushteve të rënduara dhe të lironte terrenin nuk e di për ndonjë pallat apo për diçka tjetër. Sa shpejt ndryshojnë gjërat kur do të punosh për mirë. Edhe bashkë me deputetën, bashkë me qeverinë, bashkë me gjithë komunitetin tonë të njësisë 9, realisht kemi kthyer në një bizhu. Nëse shkolla Kosova, një shkolla jonë e vjetër, mbaj si shkolla më e mirë e re, unë them që Servete Maçi e kalon me disa herë. Kryebashkiaku theksoi se me ndërtimin e kësaj shkolle jepet frymarrje klasave, duke shmangur edhe problemin e mësimit me 2 turne. Duke qenë se Servete Maçi është një shkollë muzike, Velia e ftoi të regjistrohen aty të gjithë të talentuarit, pasi do të gjejnë një shkollë me të gjitha kushtet e nevojshme. Dua të ftoj të gjithë banorët, jo vetëm zonës, por edhe Tiranës, duke qenë se nuk është vetëm një shkollë lagje, por e gjithë qytetit, që të bëjnë përgatitjet e fundit për regjistrimet, ama ne do të respektojmë kvotat, ne nuk do të kalojmë mbi 600 nxënës, për të siguruar që shkollat e reja nuk psojnë mallkimin e shkollave të vjetra. Shkolla Servete Maçi do të ketë dhoma të dedikuara si tek liceu artistik, bibliotekë cilësore, një palestër moderne si dhe një auditorium që mund të përdoret nga nxënësit për eventet e koncertet e tyre, apo nga prindërit dhe komuniteti për aktivitetet e tyre komunitare. Mbritëm në fund, zonja dhe zotrinj. Përpara se të ndajemi, ne ju rikujtojmë se për çdo lajm ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live News 24 nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu, mirupafshim. Natë më mirë.